Artistët e rrugës në të gjithë Europën po reagojnë ndaj luftës midis Izraelit dhe Hamasit. Ata kanë publikuar veprat e tyre në rrjetet sociale si një mesazh shpresë në këto kohë të errëta. Lufta e vazhdueshme midis izraelitëve dhe palestinezëve dhe betejë e përgjakshme e paprecedent midis Izraelit dhe Hamasit po lë gjithashtu gjurmë në rrugët anëmban botës. Mjeshtri i grafitit, piktori dhe aktivisti britanik Banksy, fotografi Eduardo Castaldo, dyshja feministe me bazë në Firenze Ladies, artisti norvegjez AFK, kanë ndërhequr vëmendjen ndaj konfliktit palestinezo-izraelit përmes veprave të tyre artistike. Lufta dhe konflikti gjithmonë kanë frymëzuar format më të fuqishme të imagjinatës artistike, si Guernica e Picassos, Liberty Leading the People e Delacroix, ose poezia e Wilfried Owen.